Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Zarfi i Emetimtarit. Këtë gjendemi në qytetin e Obiliqit, kemi atë familja e Haris Melakut, një familje katër antarëshe. Në kohët e emisionit Zarfi i Emetimtarit, kemi atë që t'ja bëjmë një befasi. Se për çfarë befasi e bëhet fjalë, tani po shkojmë ana dhe të shohim pak se me çfarë kushte jetojnë ata. Hajde. Jam duke shkove. A je lot? Si, a je mirë? Falëndirë, gjithë. A da më safer? Po, mërë, që da. Oh, A e lodhë? Që shi? Vala? Unë? Vala, ku po ullësh? Ullësh? Vala. Që shi? Mirë, falendirë. Si ku vala? Mirë, po vala. Unë jam se fejtë, po morë pak me të vizitu sa të me qyë që shpo jetan. Me jetu, këtu jam me qira, që të banis, punoj, sigurin. 2000 kam, jenë shkollë, me mujore jam, e pagu i mujore, 2 mujore, 30 euro. Ka të gaj, për dytë? Pa, për dytë. Një shre pa zëjt e kam qëran, së në mujë i qëtu po, edhe... Ku këtu maherët para se marrë? Maherët këm jetu në katën, në Kryshevës, në Darulisht. Në Kryshevës? Po. Edhe apjo një mandikush komuna? Komuna pak në ka një muhe, Te puna e qiros që që dhe? Te puna e qiros, tash kur te marrë rrugën në pagu i qiran, që atë dolin tjera. Sa për me rrugë? Rrugë i marrë 300. 300? Po. E ndaj t'hyrë të të dykosh apë një marrë atë qatë? Valla, njerë jo, komuna pak unë ka një mund fillim, qështu, ka pak. Shka mund është me arritë, me shkollu edhe fëmi të arë? Pa, i dyqysh, pa dojtë, ka pak të punu privat, pasane i kështu diqa, ma shumë jo. Shtu me shëndet, mirë? Me shëndet jem pi unoz, a vismut. Apo? Pa, unozën e pas, e kom t'largu me 3 mm e gjys. Unozën e qafës, nishën e altrejshën, së ne këthej qafën e që. Qëta. Sa për kështë jeti, se këj familjar është? Pa, i... Pa, kë... Shtirë kë gja, po... Po dhët mja dollë, dishysh. Me ja, sa vjetë i ka? Djali... është në klasën e 8. I ka gati 14 vjetë, që i ka që tash në klasën e 3. Pa. Shtë. Në rëmë, unë e kam një emision, nuk e di sa të kanar me po. Êshtë Zarfi i Emetimtarit. Edhe se të kanar me ta bovis një video. Edhe besaj edhe shpesaj që ka me dalë dikush me këni mu. Fa, në dirë të piti e shumë. E që kërë gjopë. Që kemi gjithu. Në edhe me të vizitu. Edhe inshallah për një me ka me dalë dikush me këni mu. Inshallah, fa, në dirë të piti. Ne. Sa vjeti ki? Una, qëta është 42. 42? Po. Një këzafsh. Falim dhe. Shalat i runë zotë i fmi. Amin, falim dhe. Edhe keni shëndetim. Shqiptarët janë me zemër të mëllë. Po. Edhe shumë kam shpesa që dikush kam vedojnë të një mu. Beso i qipo. E të namonë mesin që të urte ka erdhëm. E të hojnë a bashkë, bëllim asë e ina qëto. Të hojnë a bashkë. Së shto. Ma ka përna prejnë. Nëse sot se kohë dhe ti një kërkush, bo. Ta ojnë a pakturë të rile. Qa për shumë që të? Qiroja është paguar për 6 mujë. Falim dhe erës shumë. E ki ta ka pagu këngëtari Mega. Falim dhe erës shumë. E së kërgjom. Hajde, të prejnë atë bashkë. Aji, kaj stalë që është të... Inshallah e keni shnetën, i rrungë zëti.
Fande duna me amelsu. E fande duna me dhe nga zemra. A, e se mërta, kam armoni ma se po gjiran. Që, kam armoni, ka pa shumë. E, hajde që të. Fanderi shumë, edhe pi uve. E, që kërgjo. Pitam, e. Na takon se jena vlazni për njërën tjetër. Shtu që, këna ardhë që me takzu zemë e sëtë. Fanderi shumë. Nere në rrit. Zotit rrit. Shalajnë në zotit tanë. Amin. Po më. Ta prosti i pjaqe Mejdes. Mejdes. Së po dit. Mirë është pjecë në salin. Hadet, bismillah. Shalajnë, qëkon amel gjithë. Falimderit. Falimderit shumë që në aprite. Falimderit edhe pi. Po shpesojnë që ta këna në rezditen. Falimderit edhe pi uve. E që kërgjo, na po qëve mi ka dole. Për shkujnë atë një familje tjetër, me gëzuhë dhe ato. Dhe juve, zutë ju një muftë. Amin i shumë atë tëmë. Ajde, për shumë jasë. Për shumë jasë. Ditën e mirë, falimderit juve. Falimderit, një të mirë. Tëmë, falimderit. Tani kemi ordë të një familje tjetër, 5 antarëshe këtu në Obilis, familja e një stetë Dobratiqit. Për shkujmë edhe po i shuim se si jetujnë ata, në qëfar kushtesh edhe e dinio. Hajde. Ata me sa fel? Hajde dhe rëmë. Do, frishtë. A mujte, si je, e je mirë, që shete. Po është dhe frishtë. Si je? Urna. A je mirë? Mirë, kam dhe rëkjo. Nada, po jenës të? La noqë se legzarë, brese. Për i martajtë. Qësh për kalen? Po mirë. Apo ljodhësh? Tëna po pohën. Am të regon pak qësh për jetani? Në YouTube qësh për mojtë më ka vdu dhe atë në telefon. Jëm i smut, kam tumor. Tumor? Po. Edhe... Më ka dosh me dojë pa qore me qera. Pa shkak me parë problemi familjarë. Po. Qësh për mojtë me qera? Paguj, po qërën e kam 200 euro. 200 euro, po. Që sa ke dojtë? Që 2 mujtë dhëtë, po. Që 2 mujtë? Po. Edha për kina e ndim për komuna? Jo, për momentin jo, edhe pse kom bo kërkes, po halon njerë, kur gjënë. Po pres. Gjdo mujtë, dhe më thonë, i kam terapin. Sa të kushtën terapia? E kam 75 euro. 75 euro, gjdo mujtë? Gjdo mujtë, a mu e kam 3 euro rande, më thonë. Zdo jove kam ka 75 euro. Ka 75 zdo jove? Zdo jove, për 3 jove rrën. Për 3 jove rrën? Po. E asë përmunet me ndalë komuna ndimë? Jo, njëherë jo. Edhe pse vjetë një farë subvencioni më kanë dhonën, po që ato se i kom hartë gjitona, nuk më kanë bëllu luktë, ka të i drejtë. Edhe... E me përmunet diqka, përmunet është... Po përmunet ka pak, jo qa shumë, po përmunet ka pak, po përmunet sigurim. A sigurim? Po pagajt i në... Sa e marrë? 350 euro. 350? Sa të marrë? 200 euro do të milonë. Plus tani, jo me hongër, jo fmi jam... Sa fmi? 3, 3 vajzë. Amin, inshallah, gjellë. Ka sa vjetë i kam fmi? Maj mëllë e 7 vjetë, me vogle është 1 vjetë e gjusë. Unë e besaj nuk e di sa je informunë, në kam një emision. Kom po. Për zorfi emrikimtarit. E di. Sa të kom marrë me ta bërë një gjirem, edhe me shprejse dhe me ndim zotit. Po. Kam një lejmu njerës dhe kam me timu. Amin, inshallah. Amin, dhe rëshu. E të një bandurem. Po po, gjithë shka sa bërë të nërim, do të me posë. Edhe në pështit e në mja Allah, s'ka fjo tjetër së në mërë. Dhe besaj që për një merë kam me sa fëmija këtë vogël këna na? Këtë vogël. A këna mollë i shka me ongër përmë? Se këna mollë i tërë të kërëm të emisini, sërë. Kam dire shumë. Të ojnë ato është një vilë mjaltë. A nuk jo shumë vëllë. A këna bjena i pjata nej? Po, po, shumë shumë, sot dushë, shumë. Ja që i sënë fëmi vëllë të hajnë. Po, rrushe? Që shi? A, po. Tire, Zozi, ja ka pru në shurë, ta pëshe, bobe. Qa do të në thonë, Zozi? Qa po shumë që taj, e su me ledzu? A që ledzana? Qira. Qiraja është e paguar për 6... Për 6... Muaj.
Princesha. Ja, se kna bo me kajt, jo. Jo. Hare. Jo, shumë. Lutë, jo, shumë përblift. Hare. Allah i rujt. Gjellë. Shumë për ndjeri. E ki pagune prej mejdes, në kajt. Për ndjeri shumë. Allah i rujt e shumë përblift. Jo, me kajt. Shumë për ndjeri. E ndina me amelcu, e nshola ka me ndodhe të tjetë me kajt. Amen, nshola. Shumë për ndjeri. Hare. Kë kemë su me lezu mirë, ma shalat. Princesh. Hare, apë nga prejnë bashkë? A pe prejnë? Ti prejnë, te. Ose qikare pe prejnë. Hare, dhe bërë. Dhe qikë njëmë. Hare, njëmë. Cëla kene dhe t'injen? E vogla. E vogla, ha? Qa po kishat mejdes, mi thonë diqka? Mejdes, Allah e shpërbleft, Allah e Allah të nat mirat. Amen. Kur mos jetë kesh. Amen. Shumë fërëm dhe rëtë t'ina. Na s'po t'morë ma shumë ku. Po e cëm ka dole. Juve ju bo fëmijë duhet. Fërëm dhe rëtë shumë lo. E mu vis me apë numin e pronarit. Da. Unë e rrugullaj me tamë shumë. Në rrugull. Hajde. Shumë ka dole. Tu në bukërushe. Ju bo fëmijë. Ua, të në cishë, të në cishë. He, përvi, hajde ku, hajde ku, hajde ku. Ku është aja rrugla, be? Se, hajde ku. Ku është në cishë, aloke? Hajde ku, si, hajde ku, si Gjorgjim. Gjorgjim, që amë, që. Që është në hëmë? Që kërë amë kja? Alena. O, ma shalaj, i zëti. Papa. Hajde. Mandirishum. Amen. Kaj me çola. Mandirishum. Ale.